Përshëndetjen zënës të dashur. Po takohemi përsëri sot me mua mësuesen Arlinda. Jemi tek një lëndë që të gjithë ju pëlqen. Po besoj që edhe sot do të mundohemi të mësojmë diçka të ri. Besoj që do të na ndihni tani. Pra, fusha, artet, lënda, edukat figurative, klasa, dytë, njësia mësimore, llojet e ngjyrave. Duke pas parasysh se ju në të gjitha lëndët shkruani, në disa të saktuara edhe ngjyrosni, unë po besoj që lapsi është pjesë juaja e pandashme. Gjithashtu ngjyrat janë ato që mendjes tonë japin një gjallëri më ndryshe. Prandaj në radhë të parë ne do kujtojmë se kur ti do të vizatosh diçka, merr lapsin dhe lë shenjën e tij në letër. Në këtë rast ti bën vija. Vija është një mjet shprehës që në ndihmon të vizatojmë formën e çdo gjëje. Pra këtu po shohim disa vija, po shohim një lapës. Vijat mund të jenë të drejta, të lakuara, të holla, të trasha, zigzage, të ndërprera dhe spirale. Pra të gjitha këto, një tashme po i shohim në ekran. Po besoj që ne bëm një rikujtim të vijave dhe llojit të tyre. Ndërsa, këtu kemi alfabetin e ngjyrave, ashtu si kurse kemi një alfabetin e shkronjave, gjithashtu pas kemi edhe alfabetin e ngjyrave, pra ngjyra të lloj-llojshme. Por një në radhë të parë duhet të dim diçka më tepër të ngjyrave dhe pastaj të vazhdojmë të ndajmë ato. Zënës të dashur, njeriu ndjen ngrohtësinë dhe të ftohtin në kontakt me ndonjë dukuri ose send. Ngjyrat mund të kenë ndikim tek njeriu dhe të asociojnë ndjenjen të ngrohtë dhe të ftohtë. Sipas këtij ndikimi, ngjyrat ndahen në ngjyrat të ngrohta dhe të ftohta. Ndikim të ftohtë kanë ngjyrat verdh, gjelbërt. Gjelbër kaltër, kaltër vjollcë dhe vjollcë. Ndikim të ngrohtë kanë ngjyrat verdh, portokall, portokall, e kuqe dhe e kuqe vjollcë. Ne do të mësojmë edhe një informacion më ndryshe se sa herat e tjera. Ngjyra është prodhemi dritës, në dritën e bartë të diellit fshihen të gjitha llojet e ngjyrave. E kuqja, e portokallta, por edhe ndërthuren njëra me tjetrën. Shembull. E kuqja në të portokallt dhe e portokallta në të kuqe. Nëse drita kalon në përprizëm, shembull pikën e shiut, thehet në ngjyrat e ylberit. Prandaj, zënës të dashur, ne e shohim ylberin ku ka diell dhe shi njëkohësisht. Pra këto janë ngjyrat spektri i ylberit. Ndarja i ngjyrave. Ngjyrat kanë efektet e tyre. Ato na bëjnë përshtypje ngrohtësie ose ftohti. Prandaj flasim për ngjyrat të ngrohta ose të ftohta. Këtu lartë shofim, pra me shiqet kemi pjesën udhëzuese të vizatimit, thot, këtu ngjyra na japin përshtypjen e diellit dhe të zjarrit. Prandaj, ne këto i quajmë ngjyra të ngrohta, pra të gjithë dimë se dielli është i ngrohtë, gjithashtu edhe zjarri. Ndërsa këtu poshtë, shofim një fotografi, fotografia po na jap një përshtypje tjetër. Këto ngjyra pra na japin përshtypjen e ujit dhe të akullit, andaj ne këto i quajmë si ngjyra të ftohta. Tani në ekran shohim një spektër të gjerë ngjyrash. Kemi ngjyrat e ftohta dhe ngjyrat e ngrohta. Pra lart i kemi të gjitha llojet e ngjyrave të ngrohta.
Fillojmë. E verdh, e verdh e portokallt, e portokallt, e portokallt e kuqe, e kuqe, e kuqe vjollës. Tani kemi kujtes, fillojmë me ngjyrat e ftohta. E vjollës, e vjollës e kaltër e mbyllur, e kaltërt e mbyllur, e kaltër e gjelbër, e gjelbër, e gjelbër e verdh. Pra nxënës të dashur, në këtë formë ne kemi renditjen e ngjyrave sipas spektrit ngjyrat e ngrohta dhe të ftohta. Në këtë formë ne dallojmë edhe ylberin, por në të njëjtën kohë edhe ngjyrat. Ndërsa në librin ton e keni pra këtë formë, por në të njëjtën kohë kemi edhe këtë. Pra, këtu ne duhet të dallojmë ngjyrat e ftohta që kishin një karakteristikë të veçantë dhe ato të ngrohtat që na japin përshtypjen e ngrohtësisë. Pra, ngjyra e gjelbër, ngjyra vjollëse, që tek ne shkonin ka e ftohta. Pastaj e kuqe, e portokallt, që shkonin tek të ngrohtat. Po besoj që ju tashme jeni duke i shikuar këto nga ekrani, por në të njëjtën kohë mund të shikoni përreth se çfarë ngjyra keni afër. Dhe mund t'i dalloni ato duke dëgjuar edhe mësuesen. Nxënës të dashur, po besoj që ju mësua tashmë ndarjen e ngjyrave dhe ne për ju kemi përgatitur një ushtrim. Mëso emrat e ngjyrave dhe mënyrën si kalojnë ato nga njëra tek tjetra. Thuaj ngjyrat e ngrohta dhe ngjyrat e ftohta. Duke ju falendëruar që dëgjuat, mësuesja ju përshëndet gjithë mirat.